Kontrolli i lartë i shtetit ka dhënë alarmin për sektorin e peshkimit pas një auditimi të bërë në dhjetor të vitit 2019. Nga raporti auditimit zbulohet se Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural e ka jashtë kontrollit këtë sektor ku peshkimi palishëm ushtron aktivitetin e tij jashtë çdo lloj monitorimi. Bashkëpunimi jo i mirë midis ministrisë dhe institucionit të varësisë së saj, DSHP-s, si dhe komunikimi i dobët me strukturave të ministrisë janë tregues direkt të mos menaxhimit efektiv të veprimtarisë së peshkimit dhe akuakulturës, thuhet në raportin e KLSH. Aktiviteti i peshkimit dhe akuakulturës nuk monitorohet me inspektim dhe kontroll 24 orë në 7 ditë të javës, dhe si rezultat inspektorët e peshkimit nuk mund të kontrollojnë peshkimin e palishëm të paregjistruar dhe të paraportuar. Inspektorati i peshkimit nuk ka burime njerëzore dhe mjete logjistike të përshtatshme për të inspektuar të gjithë vijën bregdetare që ka vendi ynë, si përfaqen e ujrave të brendshme dhe zinxhirin e aktivitetit të peshkimit. Mospranija inspektorëve në momentin e kthimit të anijeve të peshkimit është një tjetër problem që nxit shkeljet e tjera të legjislacionit të peshkimit, vlerëson raporti. Shqetësimi thellohet më tej kur raporti prek nxjerrjen në treg të prodhimeve të krapit, koranit dhe midhjes. Ekonomitë e rritjes së rasatit të koranit në linë dhe krapit në Zevzet nuk furnizohen mjaftueshëm me ujë dhe cilësia e tij nuk është në parametrat e duhura, thot raporti. Ekonomia e linit nuk ka një mol i cili do të ndihmonte për të ulur efektivitetin e procesit të hedhjes së rasatit në liqen. Ekonomia e Zevzetës nuk punon me kapacitet të plot pasi nuk arrin të furnizohet me ujë mjaftueshëm, thot KLSH. Ndërsa për qendrën e grumbullimit të depurimit të midhjes në Sarand, raporti thot se nuk siguron që gjithsesi e prodhuar e midhjeve të kalojë në një qendër për certifikim, etiketim dhe depurim, sipas klasifikimit, pra sasia e midhjeve të hedhura në treg nuk klasifikohet dhe nuk certifikohet nga kjo qendër sipas kërkesave ligjore. Pra konsumatorët konsumojnë midhje pas një kontroll, thot raporti i KLSH. Si përfundim vlerëson KLSH masat e marra nga ministria në vitet 2016-2018 për menaxhimin e aktivitetit të peshkimit dhe akuakulturës nuk kanë qenë të mjaftueshme dhe për këtë janë dhënë 43 rekomandime për Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural dhe për Drejtorinë e Shërbimeve të Peshkimit dhe Akuakulturës për të reduktuar problemet e gjetura.